Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës, ku së bashku do të gatuajmë receta të thjeshta dhe shumë të shijshme. Nuk e di nëse keni provuar ta përgatisni ndonjëherë sheqerin pluhur në shtëpi, apo e blini gjithmonë të gatshëm. Unë kam kohë tashmë që sheqerin pluhur shumicën e rasteve e përgatis vetë në shtëpi, dhe më pas e përdor për çdo recetë të ëmbël. Kur e përgatita herën e fundit për disa gurabije, mendova përse jo të mos u sjell edhe juve këtë metodë, që në fakt është shumë e thjeshtë dhe praktike. Do shikoni disa pamjet, disa ëmbëlsirave ku un kam përdorur sheqerin pluhur që kam përgatitur në shtëpi. Nuk ka ndonjë ndallim nga sheqeri pluhur që ju blini. Ju duhet vetëm sheqer normal edhe një mikser. Sheqer përdorni sa të keni dëshirë në varësi të sasisë që doni të përgatisni. Procesi është shumë i thjeshtë. Do hedhim sheqerin tek mikseri. Dhe më pas do e vëmë mikserin në punë dhe do e lëmë që të punojë për 30 sekonda. Çdo 30 sekonda do e kontrollojmë sheqerin me një lugë dhe e rrotullojmë sheqerin nga të gjitha anët në mënyrë që sheqeri të tretet mirë. Më pas i vendosim kapakun sërish mikserit dhe e rajmë sërish sheqerin edhe për 30 ose 40 sekonda të tjera. Para se ta hiqni kapakun e mikserit, lëreni të pushoj për disa sekonda, pasi sheqeri lëshon pluhur dhe në këtë mënyrë mos bëni pis kuzhinën. Gjithë procesin nuk do e bëjmë shumë se 2 minuta në total. Por mos harroni që çdo 30 ose 40 sekonda ta hapni mikserin dhe sheqerin e lëvizni me një lugë duke e kthyer dhe rrotulluar nga çdo krah, në mënyrë që çdo kokrizë sheqeri të tretet mirë dhe sheqeri të kthehet në një pluhur të imët fare. Unë përdor sheqer normal si proces më të thjesht dhe si pas mundësive që kam këtu ku jetoj, por nëse doni mund të përdorni edhe kalam sheqeri. Unë vetë nuk e kam përdorur, për kur këtë procedurën e përgatitjes së sheqerit pluhur e hodha në Instagram në faqen time, njëra nga vajzat që më ndjek për herë më tregoi edhe metodën me kalam sheqeri. Unë vetë nuk e kam provuar dhe nuk e di se ku mund të gjeni kalam sheqeri, por nëse gjeni në vendin ku jetoni, provojeni edhe me atë metodë. Në fund fare, sheqeri pluhur duhet që të jetë i imët fare. Para se ta fikni mikserin, e kontrolloni më parë sheqerin pluhur me duar dhe nëse gjatë prekjes me duar, vini re që sheqeri është bërë pluhur, por është i ashpër, atëherë kjo tregon që ka nevojë për ta rrahur edhe më shumë me mikser. Pasi sheqeri pluhur në fund duhet të dalë i imët fare dhe pluhuri në fund duhet të jetë shumë i butë. Nëse ju e fikni mikserin në momentin që shikoni me sy që sheqeri është bërë pluhur, por që nuk është tretur mirë, pra ju nuk e keni parë imtësinë e sheqerit me duar, ka shumë mundësi që pasi ta lini sheqerin për disa ditë në një vazo, ai t'ju bëhet topa topa. Prandaj po ua shpjegoj kaq me detaje në mënyrë që mos ju bëhet i tillë sheqeri në fund. Gjithë sekreti është ta rrini mirë dhe që kur ta prekni me duar, të jetë i butë si kur po prekni një seshte ose miell. Unë kam shumë dëshirë që kur ua shpjegoj një gjë, t'ua shpjegoj me shumë detaje dhe në këtë mënyrë ju ta përgatisni në shtëpinë tuaj dhe të mos dështoni, pra recetat ju dalë si që shikoni edhe në video. Pasi e përgatisni sheqerin pluhur, mund ta ruani në një vazo me kapak dhe ta ruani në dollap për sa kohë të doni. E keni gati për ta përdorur për çdo ëmbëlsirë që do përgatisni, për gurabije, biskota, për të spërkatur ëmbëlsira sipër, pra për çdo recetë të ëmbël. Nëse e përgatisni, do isha shumë e lumtur për të parë komentet tuaja se si u ka dalë. Dhe nëse do vazhdoni ta bërni sheqerin pluhur për herë në shtëpi, apo do vazhdoni ta blini të gatshëm.
do ju lënë shoqërinë e disa recetave ku un kam përdorur sheqer pluhur. Shumë nga recetat i gjeni në kanalin tim, ndërsa disa të tjera do vinë në ditët në vijim. Prandaj mos harroni të abononi në kanalin tim, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Gjithashtu, mos harroni të jepni like recetave, si dhe të shpërndani ato me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mua më gjeni dhe në Instagram në faqen time Rayana Kitchen. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.